Atëherë, një gjë që nuk pëlqen te marrëdhënia prind-fëmijë është ky krahasimi me fëmijët e tjerë. Kur po e dashin nuk ndjehem mirë. Nuk më pëlqen kur më japin dënime pa shpjegim. Shpesh më thonë fraza pa kuptim, "Mëso se për veten tate e ke." S'më pëlqet bërtitma. Nuk i di ti këto. Je e vogël akoma për të folë për këto gjëra dhe kjo nuk më pëlqen. Më thonë kur rri shumë në telefon, thonë "Hiqe telefonin" kështu, bë mësime. Mësoni, mësoni, se ju kemi dhe mundësit, ne s'i kemi pat, ju i keni. Unë më acarohem shumë kur prindin krahasojnë me dikë tjetër, si për shembull me komshiun. Kujdes mos qesh me zë të lartë, kujdes se të shikojnë njerëzit që na njohin. Ik, s'merr vesh ti se je i vogël akoma. Një gjë që unë e vlerësoj shumë tek prindërit e mi dhe tek prindërit e tjerë është kur më dëgjojnë dhe më lënë hapësirë të flas. Kur flasin si shok. Kur më mbajnë afër, më flasin qetë. Më pëlqen kur prindrit më pyesin për çdo gjë, flasin me mua dhe kemi komunikim të vazhdueshëm. Kjo më pëlqen, që jam afër me to. Kur më trajtojnë si të barabartë. Atëherë, unë te prindërit e mi vlerësoj shumë dashurinë e madhe që kanë ndaj nesh. Më lënë të flas hapur. Kur bëj ndonjë gabim, për shembull, nuk ma bëjnë jetën malore.